pistolete që qëllon vetëm nëse një fytyrën e qitësit ka nisur të shitet në Shtetet e Bashkuara. Firma Biofire Tech me qendër në Colorado ka nisur të marrë porositë para. Pistoleta është pjesë e gjeneratës së re të ashtu quajturave Smart Gun, armë të zgjuara. Krijuesi i saj dhe drejtori ekzekutiv i kompanisë Kai Klopfer thotë se kjo pistolet 9mm ka një sensor që bën njohjen e fytyrës së përdoruesit, por po ashtu është e pajisur edhe me një sensor te këmbëza, përmes së cilit bëhet njohja e shenjave të gishtave. Aktivizohet vetëm kur ndizet drita e gjelbër. Nëse arma nuk e njeh të zotin, nuk shkrepet. Hakerat e kanë të pamundur të manipulojnë të dhënat. Armët e këtij lloji nuk kanë asnjë hapësirë për t'u lidhur me internet as me GPS. Klopfer thotë se ideja e tij lindi nga sulmi me armë në një kinema në qytetin Aurora në 2019-ën, kur u vran disa të rinj. Shpikja e tij synon të reduktojë ndjeshëm numrin e sulmeve të tilla me armë dhe vetvrasjet, që në përgjithësi kryhen nga persona që nuk kanë leje për përdorimin e armëve.